patën sukses? Dje ka qenë një ditë e zakonshme pune, ku unë takoj gjithë kolegët e mi, aq më tepër që u riktheva në Shqipëri pas disa javësh të një specializimi jashtë Shqipërisë, dhe më kishe marrë malli për gjithë, mes tyre edhe për dy miqtë e mi, Ben Blushe dhe Edi Rama, kështu që ka qenë krejt normal. Në çfarë dhoni i gjetët? Se di, ata e dinë ata të dy. Po i keni takuar që të dy, si u duket? Po unë kur takojmë, takojmë për pjesën time, jo për pjesën e tyre. Zoti Rama ju ka kërkuar të zhvilloni një lloj negociate jo zyrtare mes ti dhe zoti Blushi? Nuk besoj se jam negociator i duhur për këtë çështje. Ju jeni dhe gazetar, vini si zoti Blushi në politikë në radhën e gazetarisë, kështu që ndoshta keni shumë gjëra që ju bashkojnë. I kam miq të dy, madje Blushin e kam më mik se Ramën, por kjo nuk më bën detyrimisht negociator mes të dyve. Zoti Peza, gjithsesi ata janë po aq miq me njëri tjetrin sa unë jam mik me secilin prej tyre. Kështu që nëse do kishte diçka për të negociuar, jam i bindur që kanë 25 vjet, 30 vjet që negociojnë me njëri tjetrin, do ta gjende këtë moment për të negociuar. Ka shanse të ulen në një tryezë dhe të bisedojnë bashkë për bashkë? Asnjëherë nuk vjen e keqe nga negociatat. Zoti Peza, gjithsesi si ka një debat që ka përfshirë tashu Partisë Socialiste, ku konsiderohet me ngulmë zgjedhja për kryetarin, në gjykimin tuaj duhet të hapet gara në prag të kongresit apo jo? Kam qenë 2 orë gjysmë mbrëmë në emisionin Opinion të Blendi Fevziut, e keni gjithë të afishuar aty qendrimin tim. Po mund të bëhet që si shkurtim mirë. Por ne që se nuk mund të përdorim sinkronin e Fevziut. E ky është problemi juaj që keni komplekse ndaj kolegëve. Me pak fjalë, ju a mendoni se duhet respektuar statuti i Partisë Socialiste? Gjithmonë. Edhe statuti, edhe ambicet e secilit, edhe gara, kështu që këtë gjë po bën Partia Socialiste dhe kështu do të ndodhi deri në fund. Duhet ketë garë për kryetarin? Ka garë dhe do ketë gjithmonë garë. Po platformën e zotit Blushi si e vlerësoni, e ka shprehur publikisht disa shqetësime që janë pjesë të platformës së tij. Nuk mund t'jap mendim për herë të dytë për një gjë që s'e kam lexuar për herë të parë. Nuk ka platformë dhe s'mund t'jap mendim për një gjë që s'ekziston. Nuk i keni dëgjuar kritikat e zotit Blushi që prej muajsh i shpreh? Kritikat nuk janë platformë. Ju thatë se ka shanse për të zgjidhur këtë ngërçim politik brenda PS-s. Përplasjet midis zotit Blushi dhe zotit Rama. E morët të garancinë gjatë takimeve të djeshme? Referohuni përgjigjes time.